Për procedurë. Për procedurë. Edhe replikë. Po. Jo, jo, do të dali aty. Të dashur qytetarë dhe qytetare, thelbi i krizës së rëndë që ka kapluar vendin, i revoltës më të fuqishme popullore nga vitet 90, qëndron në faktin e thjeshtë, por themelor, se ju nuk përfaqësoni qytetarët, se ju nuk keni legjitimitet, se ju nuk keni ardhur nga vullneti i tyre i lirë, por jeni produkt monstruoz i kontrollit me të gjitha mjetet e krimit të vullnetit të qytetarëve shqiptarë. Edi Rama, kreu i juaj, akuzohet kombëtarisht ndërkombëtarisht se në 140 fluturimet e tij ka transportuar tonelata euro, mundet dhe drogë, dhe ju refuzoni Komisionin Hetimor Parlamentar, refuzoni të përballeni me dokumentat që faktojnë se në fluturimet e tij ai ka transportuar valixhe diplomatike më shumë se të gjithë qeveritë europiane të marra së bashku. Ju nuk përfaqësoni qytetarët, por përfaqësoni njeriun, i cili sapo u bë kryeministër në raportin e OSBE-ODIHR-it, falni, OSBE-s, u tha se kishte transportuar në bankat offshore 200 milion euro. Ju nuk përfaqësoni qytetarët, por përfaqësoni njeriun që u bë kryeministër me sarajet e tij të Surrelit, me piramidën e vërtetë ku deklaronte se është blerë toka me 2 euro në kohë kur ishte çmimi minimal 25 euro, kur vetëm pigmenti i vilës, i sarajeve, ka kushtuar mbi 100.000 euro, ku janë përdorur teknologjitë dhe materialet më të kushtueshme. Përfundoni, ju lutem. 8500 metër katror. Ju nuk përfaqësoni qytetarët, përfaqësoni njeriun që në martesë mori një pallat 5 katësh në pajë, pa asnjë faturë tatimore, doganore, çfarëdo lloj. Dhe që kur institucioni i LDKP-s nisi hetimin në mënyrë antikushtetuese e shkarkoi atë. Ju nuk përfaqësoni qytetarët, përfaqësoni vjedhjet monstruoze të zyrtarëve. Përfaqësoni vendimet e tij për t'i dhënë vllaut të vet 38.000 metër katror, për t'i dhënë Karlës së tij në mes Tiranës 4500 metër. Ju nuk përfaqësoni qytetarët, përfaqësoni vjedhjet e tij për të plaçkitur pasuritë publike në mënyrën më të pamëshirë. Përfaqësoni 140 milion euro të vjedhura tek djegësi i Tiranës, të zhdukura. Përfaqësoni 600 milion euro të përvetësuar nga familja e tij dhe ai me Ergys Agasi akshin e tij, lindat e tij. Përfaqësoni. Dosjen Balluku. Edhe ty. Plumbesh. Ty nuk të hangri pa parimësia, po ty të hangri lubia, se ishte më e fortë se ti. Plumbesh. Je e sinqertë me veten tënde se unë dhashë një paralajmërim kur na erdhe e veshur si nuse këtu. Para, para se kujtove, kujtove se ishte ditën e fundit. Harrove se ajo do bëhej dita e fundit e jotja. Po, vazhdo. Përfundoi koha. Pra, Përfundoi koha zoti Berisha. Përfundoni zoti Berisha. Përfundoni zoti Berisha. Trashëgiminë kulturore, trashëgiminë natyrore të shqiptarëve. Atëherë.